Eu batalhoca. Eu. Nuk e kom ditë që bashkë që shto dhe të vjenë puna. Prej 40 antarët familjeve majnë manunë, që imi konë një shpi. Kem pas gjallni, ka pas levizje, ka pas të shkojshin fëmija në shkollë, ishin prej shkollë, i përqelëshin, i kem pas gjyshërit, kem pas knaqësi, shpit në va. Përsi më vjen mu vakti i bashkë qyqe vetu. Ta nuk e kam besu. Po, unë jam gjysh i 7 nipave mesa. Asë një këtu nuk e kam. Kreti kam jashtë. Që shërtë ja punë kështu, Basalovu në nuk e di. Po, shala hajrë 365 dit të vitit. Mes më ardhë kush me ta qelë dere në me të thonë, a je, a qysh je, a donë musafera, a je ka tranohësh, a shka je ka banë, besë, zoti hajrë e boftë, shala mirë.